sot do dëshironim shumë që të gjithë të mos mendonin se autizmi zgjedh. Në fakt, autizmi nuk zgjedh. Nuk është koha për të vënë dhe drejtuar gishta, por është momenti që ne të jemi sa më pranë fëmijëve që janë me autizëm dhe patjetër familjeve të tyre. Dhe pikërisht kjo do të jetë edhe tema që ne do të trajtojmë sot. Kështu që le të shikojmë së pari përmbajtjen, çfarë do të gatuajë zonja Vjollca dhe sigurisht çfarë do të trajtojmë ne këtu përgjatë studios. Në pjesë të parë do të kemi një byrek me qep të njoma dhe gjiz. Do të kemi gjithashtu një pjatë të shishme dhe të shëndetshme që mund të konsumohet në çdo vakt. 2 prilli, si që thash, pra dita botërore e autizmit. Autizmi dhe nevoja për ta njohur, kuptuar e ndërgjegjësuar. Ne do të jemi me 2 prindër të cilët kanë, ja ku po shikojmë edhe në foto, fëmijën e tyre me autizëm. Do të jemi gjithashtu dhe me një lidhje Skype nga Kalaja e Tiranës dhe të mos harojmë që kemi një quiz sot të cilën nuk e bëm dje dhe ju premtuam patjetër që do ta bënim. Kështu që unë me njëherë po shkoj tek zonja Vjollca dhe më pas do të vim sërish këtu për të folur për të rëndësishmin autizëm. Sepse sot është 2 prilli, dita ndërkombëtare e ndërgjegjësimit mbi autizmin. Një kaos pra që siç thamë ne i bashkohemi Fundacionit Fëmijët Shqiptar për të qenë gjithmonë sa më afër fëmijëve, por patjetër edhe familjeve të tyre, sepse siç e thamë autizmi nuk zgjat. Po, është vërtet. Tani sot do të bëjmë byrek me sipas porosisë Agitës, do të bëjmë byrek me qep të njoma dhe me erza që na e pranvera kopër majdanosi kemi, po dhe në energjik të freskët. Unë, për të avëm punën për para, kam zënë brumin, jo me shumë peta, të bëreku me barishte do, që më tepër të dominojnë. Si lakror më shumë. Bravo, si lakror, po mos fillojnë na shkruajnë. Jo bërek, jo lakror. Jo bërek, jo lakror, se cili ka mënyrën e vetë. Nuk jemi në Korç, jemi në Tiranë, në këte nga Përmeti, nga Gramshi, e bëjnë ndryshe lakrorin. Ata në Korç bëjnë dy bruma, beta, dy kulaqe të tilla, një poshtë, një lart. Unë vërtet them, ato mire kanë shumë mirë, se nuk kanë shumë brum. Brum. Por ne kemi deklaruar që na pëlqen. Ky është një mix brum. Në fakt, se nuk ka mixes, as. Midis njëri dhe tjetrit, ne do t'i bashkojmë ato peta, do bëjmë në një të vetme. Këtu kam 800 gram qep të njoma, kryesisht bishtat, i kam grirë shumë hot. Edhe i kam vendosur këtu me 4 lugë vaj ulliri ose afërsisht një fixhan kafeje vaj. Zgjedhja që juaja, mund të bëni mbushjen brenda me vaj ulliri nëse dëshironi, por pastaj petat për t'i spërkatur sigurisht se që të mos na digjet kemi vajin gusto që është shkëlqyshëm dhe shumë i mirë. Edhe hapen petat. Tani nuk do t'i jap ngjyrë, vetëm sa të ul volumin. Dhe volumi siç e shikoni, po ta lë edhe një çik shikoj, fillon e skuqet qepa, kaq do ta lë. Do ta ul temperaturën se më duhet e ftohtë që ta trazoj pastaj me gjizën dhe me vezën. E kam fikur tani. Dallohet edhe nga zhurma. Tani do të gri erzat. Po më përpara po filloj nga puna që të më ndihmoj çik Agita çik. Më do të futem punën sot. Po, si do ti? Ti bëj unë petat e mëdhaja, po ti bëj të vogla ti bësh të mëdhaja. Si të duash ti. Si të duash ti. Si të duash. Po të bëj unë këtë punën më kështu, si pak më zorshme. Po mund t'i bëj të dyja. Një kohë. Ai bën të dyja? Mirë, se ndosht ti. Të nis me këto të vogla? Po. Po hiqë xhaketën. Po. Do ta heqim dhe fillim të vendosim tek fustani, vetëm një moment, sa ta heq pak. I kam mbledhur dhe flokët e enkasat. E ka seriozisht. Tani me thënë drejtën Agita i bën byreqet shumë të mira. E kemi thënë këtë. Edhe lindën dhe bën punë shumë shpejt. Ja, gati. Ah, bravo, kërti si flutur, ka lezet. Ja. Po, tani, tre, e tre, gjasht. Aty do vësh, vetëm tre bashk edhe një të hol, si për fare, mirë? Okay, si pra, i bje që gjasht pita do i bëm në bas,
dhe 4 në sipërfaqe. Mjafton, më i holl nuk ka ku shkon. Brumi hapet me një herë. E hapet se nuk është merita ime, se receta e brumit është 450 gram miell, që ta themi si kemi vepruar ne. Edhe pita të byrekut, po të blini të gatshme, a që janë 450 gram. 450 gram miell, 220 ml ujë. Krip, një lukë qaj, dhe një lukë vaj. E përzjejmë në një tas ose në një robot, çfarë keni ju në shtëpi ose dhe me duar vet. E mbulojmë ashtu siç është brumin, kur ka arritur konsistencën e dur. E lëmë që të pushojë 20 minuta e më pas i ndajmë në kulaçe e patjo sa të vegjël. Ja, ja u tregon Agita atë. Ja. Jo shumë të mëdha, sa një vezë. Sepse po të bashkohen, pastaj na bëjmë peta të shumë të trashë. Cilin miell ke përdorur zonja Vjollca? Kam përdorur unë gjithmonë kur gatuaj miellin Ola nga klasë. E vë këtu. A klas me paketin blu me për gjithë për çdo lloj përdorimi. Për çdo përdorim. Pra kemi këtë. Të pakur. Sepse realisht rëshket dhe është një proces shumë i rëndësishëm sa i përket hapjes petave. Që të tërhollen ashtu si që duhen. Oh. I kënë si kremësh, nuk disa sa i mirë që është këmi, sa që unë i kam edhe për ëmbëlsira e për gjitha edhe në shpik të përdor. Dhe janë kaq të buta kulaçkat, sa kështë si kur ke qepti për këdhelës. Bravo. Unë ja gazetare të flasin më bukur. Të ta marrë edhe një zënja pjullëca? Merë edhe një. Tani e shkundim një qik, i vendosim këtu për para, dhe i bashkojmë. Urderoj edhe këto. Shumë, faleminderit. Ja, ta bëjmë ty të parën, po ta bëjmë shpejt e shpejt me këtë vajnë këtu të ulirit. E ma sill këtu, tek këndi im. I luajmë dy peta. Këtë të mesit, nuk e luajmë. Ja. Këtu gati për të marrë Agita. I bashkojmë qikë këshuanët, mirë. Gjithë sekretër, zonja Vjollca, ja për shumë këtu të bashkimi të petëve anash. Po, anash, se na del vaj, pasaj na kryon problem. Ma dje, mund të bëjmë edhe këtë oglagin kështu, tak, e ke bënë edhe. Po, këtë e bëtë. Edhe këtu, edhe tani, Bismillah. Opa. Edhin pak një seshte me qënëse. Zënja Vjollca, si po shkon agjërimi? Kush? Agjërimi si po shkon? Ah, mirë, shumë mirë. Duke shumë në formë dhe të përgëzoj. Ua, faleminderit. Edhe? Kështu thonë. Zotit të pranoft. Që je dopsuar, shumë faleminderit. Jo, nuk e kam vetëm të ka jo. Rofsh, po je... nuk, qëllimi im nuk ishte dopsimi, ishte një duke lexuar fen islame, kam më mbush mendje. Që ishte një dhuratë që mund t'i bëja unë trupit tim. Më duke është, po thosha, shumë mirë edhe, jo vetëm fizikisht, por... Kam fillu me edhe nga trut, jam rrugullë. Jo, shumë energjike, do më thënë. Se një vëllëta gjithë, po në kërë qënë mirë nga të gjitha drejtimet. Që s'kjo fja. Po thosha që më duke është me shumë energji, pavarësisht se je duke e gjurua. Jo, duke e gjurua. Se me ndohet që njërë nuk kam asë një problem. Jam pak debull në këtë aspekt. Bravo, është vërtet. Si duke trupi im pas ka pasur shumë rezerva. Ndërkohë që vjen, punon, bën të gjitha gatime të bukura në këto kuptime kisha vetë. Edhe nga ecja jam shumë mirë, që më përpara që ku filloja kisha filluar të ecja kështu si kandar. Ndjehem më mirë. Dhe kam nisur seriozisht. E kam marrë këtë punë seriozisht.
Po ta le dhe një këtu. Shiko, mos na i bërë shumë të mda. Ja, më thuaj ti këtë pësin aty. Njëra mund tjetë sa të dalin nga anët. Pasaj tjetra, sa shmejësia, ku është pësia. Mi, kjo cila është e poshtë, mja? Kjo që po bëjtë? Këtë dushti, unë nuk të ndërhyty. Me që e bëjtë madhë. Ta lytë qikun, ta një ta lytë me vaj në gusta. E kemi stërlar që në mëngjes, e kemi stërfshirë që në mëngjes, e musim betet në njërit më rak. Dhe tani do të hedhim vaj gusto këtu. Sepse nuk digjet. Ja, Vjolta, në tregoni pak sekreti se si ruani këto enët për kaq vite. Sa jo duket që është një enë që ka shumë vite që... Këto e kam prur nga shtëpia. Po. Dhe pse, do thua ti? Se kjo është byreku që na i nxinte fura në shtëpi, dhe është e pësia e mami tim mund të ketë 60 vjetë. Dhe ka përfunduar në klanë. Kur ti kjo nga klanë, da marrë me vete. Po ne këtu dorëjim shumë gjatë, zë nga pionca, nuk dorëjim ti. Po ju sigurisht e një treja, po unë... Nuk dorëjim asë një herë. Ta bo me dije që unë kam dalë në pension. Bashkë me ne. Shu që... Nuk i themi këto, nuk duker që ke dalë në pension. I themi, s'ka zhjo të keqë. Jo, asë zhjo të keqë nuk. Pensioni ashtu se qëto fazë është... Po, tepsia s'ka dalë në pension. Tepsia është më në formë se kur duket. Po. Cit e pase. Mendoj që është mjaftua shumë kajsh, mos të hapë më shumë. O, është shumë e madhe, bile. Shumë e madhe, bile, si apo. S'ka problem, nuk ka problem se po të duam ato anu t'i regulojnë. Sha, t'i lumë shimë, duar të ke bërë. Konkuron pitat e baklavas. Kam të thënë unë që ja vendosit... Do t'a vëmë këtu sipër, po. E vëmë kështu që e rudosim një qikë, kur e rudosim edhe aji bëreku nuk na ngushtohet. Ja. Shkëqysh. Dhe lumëshin doçka, lumëshin doçka, lumëshin doçka. Dhe do më thënë është një moment që ti e meriton letën e lavdërimit. Ja. Letë lavdërimi, kisha kopa marë. Ja, ja, meriton. Ta një pritë një minutë, si kur përna mungojnë petët. Jo, këto janë katër të fundit në regull. E lëmë këto më të madhen. Tu i fshim një qikë këto petët se kanë shumë njësështë. Me to mund të vazhdoj të unë, zonjë vjëllëtë. Urdra. Me mbushjen, me to mund të vazhdoj dhe unë, po thosha. Mbushjen e bëjun tani gati. Këtu do të hedhim për sëri vaj. Ma di unë do të ahedhë qik vaj që t'jem më komod në një tas. Kanë një gotë vaj, për të bërë një byrek, duhet duke vendosur ke qepa, duke spërkatur këto kulaçkat. Ja, e bëjmë gati. Dhe vendosim. Gjithmon nga anët. Duke i hedhur nga anët, shkon vetë në qëndër, se rëshjet vaj. Kurse anët pasaj kur bën ashtu të thata, si kur e prishin gjithë lezetin e byrekut. A, shkëllqyshë. Bjerëm. Ja, i këtë një. Keci, unë duke bërë mua bete, duke u marrë me agitën, ja. Ja, dhe mbushjen e hedhim vetëm në një sektor. Dyrë një avë do bëjmë byrek. Gjitha lojet. Të gjitha lojet. Mirë, merë hapë këtë... Me gjithë e jo kjo... Unë të ledzojmë pak përbërsi të anë i zonja Vjoltës, nuk i kemi përmëndur, e thamë që është një byrek me qep të njoma dhe me gjizë, por edhe me erza, freskta, por se të farë janë më konkretisht, le të ledzojmë të anë i. Byrek me qep të njoma dhe gjizë, për brumin, do të në duhet 450 gram mjel ola, 230 ml uj, selita, ja ku e kemi këtu, krip, një lukë gjellë vaj ulliri, ndërsa për mbushjen, do të nënduhen 800 gram qep të njoma, një filxhan kafe vaj ulliri, 300 gram gjiz, do të nënduhet krip, majdanoz, koper, pak nenepxhik dhe dy vezë do të nënduhen. Po ta lëdhe këtë këtu, që unë të merem tani me mbushje. Po. Dhe sa shpejt që mbaroj bërej kure. Po, kur. Në në bashkëpunim. Po, bashkimi bën fuqin. Ja, tani e mësova këtë petin e dy të bëra. Sa që duhet?
Me sy, si ka mund si zonja Vjollca që ju më përpare bënë të gjë me sy? Çfarë ka syri juaj? A, syri im, po, kaj qik, kështu. Çfarë ka i syri? Një aftësi të veçantë që nuk e kanë dot të gjithë. Mm. Mendo kur i kam pas pasyze. Tani të gjithë jemi me syze edhe unë po i, po i picëroja pak sy tani të, të kësa lexoja se nuk i kam vendosur. Është... Kemi që bëjmë syzeve tani, janë pjesë e jona. E nuk asgjë. Opa. Tani do të përgatisim mbushjen. Aty tek peta e dytë, nuk do të hedhim vaj, për arsye se është vaj që kemi përgatitur skuqen e kaurdisjen e qepëve. Këtu. I hedhim në një tasë, nuk na duhen të nxehta. Yeah. Shumë bukur, janë bërë trufare. Kanë të shkrirë në një mënyrë. Po, kanë të shkrirë. Po, ka filluar të bëhet edhe qipa këtu si transparente. Shkëlqyshëm. Tani do të hedhë erzat, duke eftohur pak pjesën e mbushjes. Pa mera. Të mbarove pejtën të e ke mbarove. Oh. Maestro. Maestro, maestro. Koper. Kemi, pra, kjo është nane gjik, vetëm gjethet, pak ërcel. Këtu kemi borzilok. Në që kemi borzilok? E, s'kam pi kafe. Majdanozi. Kishim dhe një qik koper në frigorifer, që në të proj që dje. Ja që i lëmë në nga një qik e nga një qik, dhe tani me ndoti. Do t'i grim këto hollë. Ta heqim edhe këtë rodonit. Po e heqim, barua me rodonit. Duhet më. Nuk është nevoja që t'i ka urdisnim erza, për arsye se janë ajtë holla sa që gjatë gatimit të byrekut gatuen plotësisht. Shumë bukur. I edhim të gjitha këto këtu brënda. Pasaj do fillojmë ne me qepe me domate, me sa pun kemi ne. Me qepa domate, me domate. Pa, pu, pu. Po mirë se pranvera i ka, e ka të vetë pranvera. Gjanëm edhe, edhe dimri ka ato tani dhe lezetin e vetë, po. Dhe të gjithë turistat që vinin e kur iknin, çfarë ushimi ju përqeju më tepër në Shqipëri, në përgjithsi ushimi në Shqipëri ju përqen të gjithëve. E kam fjallën për tuajt. Në vënd të parë, si pas statistikave, thonin byreku. Byrek. Pasaj të tjera. Dhe ata që mbajnë dietë, e si mos në përqejnë po, e byreku? Po, ku ka dietë që e përbalon byreku në tonë? Nërkoj yeah. Që në studio është një kundërmim aromash nga erzat që sa po griu zonja Vjollca dhe është një arom shumë e mirë. I përzim shumë. Kur t'i gatuani, tani do të hedhim gjizën. 300 gram gjizë. Nga gjizat më të mira që kishte në supermarket. Enkas për këtë punë, se vetëm një produkt, nëse nuk është si që duhet, qoftë sikur qik më tej për krip të ketë, na i prish komplet, kripi kam hedhur qepës që në fillim fara. Ja. Hajde, Agita, këtu mi hidhë dy kokra vezi, jo më shumë. Po, kemi paketimin e madhë nga veza Ovital. Dy vezë për bukura të bukura. Hidhë këtu në mesë. Shumë falem derit, ma e të matë përse në dhe. Ja. Edhe një tjetër. Me dy sot. Dy me dy. Nuk ka nevoj më për ndyre. Ja, ka qishte. Ufto, është e vakur, që mos të na mpikset veza, po të mpikset gjatë pjekjes. Shumë bukur. E vendos këtu unë tani këtë. Sikur e kemi atë. Ta kemi bazën çik mirë. Tham që këtu nuk i hedhim yndyrë, do të mjaftoj yndyra që ka vetë mbushje. Ka mbushje mjaftushëm. Ta bëjmë ndërkohë edhe petën gati. E hapim me spatull.
edhe këte këto anët që thamë. Ja. Ka nevojë që mbushet të jetë pak në sasi. Po, pra, po. Do ta uli volumin, se do mpikset veza me gjizën, edhe është mjaftushëm. Po jo, aq sa të na bjeri. Jo, pa e te kaluar fare. 800 gram qep, se tani nuk e përsaktojmë dot me tufa, se ka tufa qepësh janë shumë të mbushura, ka tufa që janë me 3 qep. Ja. Fix. A, disa mund të e ta logarisim pak dhe në varsit të tepsis që kanë edhe të gjërave të tjera. Me, që kanë pas e vendosim këta. Këte vendosim këshu të rudhur, prap. Ja. Që mos në nazvoglohet byreku. Dhe ndërkohë që vazhdojmë me petën e fundit, mund t'i hedhim edhe një sy për herë të fundit për bërzve. I hedhim për sëri vaj këtu. Opa. Jemi drejt për fundimin pra të byrekut me qep të njoma dhe gjizë. Furrën e kemi hapur në temperaturën 200 grad, me ngrohje, nxehje lartë dhe poshtë, dhe mjafton që të vendosim petën, ta spërkatim përfundimisht me vaj, të kthejmë anët dhe gjithçka është gati. Kjo e fundit, zonja Vjollca, nuk më doli e bukur. Hmm? Kjo e fundit, thash, nuk më doli e bukur. Pse? Shumë e bukur ka dalë. Ja, s'më ka dalë kështu shumë. Shiko, ti mos kemi raksesh, e di që t'hapësh petë në këtë tavolin, që rëshqet, s'ka forë sfërkimi, do t'jesh artiste. Edhe, s'po them me kaqë se këtu mund kemi vendosur në i tenxhere të nxehtë dhe ka krijuar qik tendencë, kështu që... Yes. Që mos kemi raksesh, po, do të cilës ashun, astragaq sofer nga shpia, një tjetër. Që ti mos heqësh, mos heqësh keq fare. Ja, ordëro. Po nuk është kjo më bukur e mundshme. Të po garantoj shi, që është shumë, shumë mirë. Të garantoj që është shumë e mirë. Ja. Është shkëlqyshëm. Opa. Do hedhim edhe pak vaj, po, kam përshtypjen. Tani, po patjetër vaj. Për cepat. Tani, nëse doni me qemer, i lëm kaq sa që janë këto anët. Ka dy mënyra, ose i kthejmë anën, kështu siç e kemi kthyer zakonisht, ose i kthejmë kështu siç janë që të dalin më të holla, ose dhe një variant tjetër që i kalojmë këtu oglagin, po unë mund vdes për ato anët. Kështu që tani edhe unë me të për ndonjërin që nuk i do, ose unë kur shkoj në një pizzeri shoh që të gjithë kanë ato anët. Të mëshishme. Unë aty e kam gjithë lezetin. Si e bënë këtë veprim. Ato që si duan anët, mjafton që të kaloj një herë oglagin, kështu duke e fërkuar mbi anët e petës, dhe e kapin e kthejnë qikë shumë hollë. Për ne që i duam anët, mjafton që të ketë vaj këtu poshtë, ja këtu, ose mund të kthejnë kështu, edhe për sëri me vaj, po që tjetë më bukur ja në qikë, edhe në qikë këtu. Këtu pak fare ke ana. Jo, ka lezet. Tani, ne e bëjmë si që në shionë, ne, jo si... Edhe fryhet pak atë në furë. Si gërshet. Unë baroj për këtu. Unë gjithë byrekun, po së më dhe anë, zemërohan. Edhe bukën, zonja Vjollca, nuk e di pse të pak të unë, por edhe njërës të tjerë vdesin shumë për atë korën anash. Ma ndje kur isha e vogël, e lija për në fund atë pjesën e korës, që të kisha në fund të atë shien e mirë të bukës, haja tullit më përpara dhe pastaj korën e lija në fundësht. Pastaj, të treja këto pejtat kanë ndyrë në mes, kështu që ato bëhen, thërmohen me njerë. Si sfoliat bëhen. Bravo. Shpërmoj. E lam një qik më të gjërë, me që petën e kishim qik më tepër. Shumë fare pak vaj këtu tani anët, se për lyer është lyer mjaftushëm, dhe drejtë në furë. Dhe jemi fix, besoja. Kemi e cërgo të por e meriton breku. E meriton dhe e meriton shumë bile. Ta fuzë një vjolëca? Po, rënda? Po, po. Ok, ja. Edhe të lumë shinduar. Ky është byreku që ka bërë Agita. Prit, prit një minutë anët. Që ka anët se nuk në shkëlqen të psia pastaj. Detajet, detajet. Vazhdo. Opa.
Këtë vëndin e regulojmë në moment për 2 minuta. Dhe sa të regulojmë në vëndin me vrap, përgatitemi për recetën e dytë. Që është një recet e mrekullueshme që ju mund të konsumoni, ta shijoni më mirë, në mëngjes. Duke luer fejtën si një salë, si një... Si shlue me gjallë, mund të lueni me këtë salcën, me kungull që do të bëjmë ne, por mund të shijoni në drek, duke më varet se çfarë keni ju përsëri si aperitiv para se të... të hani drekën, por dhe në dark, vetëm një fejtë e thekur me këtë salcë, është ilaç, pse se përbërësi kryesor për këtë, është kungulli, vaj ulirit, hudra, më thoni deri këtu, a jemi këtë dietat. Kemi pak tahini, pak salcëkosi, pastaj kemi majdanoz, dhe ç'të themë, dhe djath të bardh. Djath të bardh dhije kam zgjedhur unë, që të gjitha i përmbahen shumë mirë një të ushqyerit shëndetshëm, por dhe që ka vend në ju mjafton që ta bëni, ta mbani në kavanoz dhe për 2-3 ditë e keni një recetë për çfarë vini në tavolinë. Do ta mësojmë të gjithë përgatitjen pas pak sepse tani kemi publicitet. E të kësa presim byrekun të fiqet, tu kundërmon një ere mirë kungulli, sepse jemi duke gatuar një pjatë të shishme dhe të shëndetshme që mund të konsumohet në çdo vakt me bazë kungullin. Bazë kungulli, kam zgjedhur kungullin e erët, kungullin e zifon, po në fakt bëhet fjalë për kungull të njom, por që ka të lukurën pak më të erët se kungullin tjetër. I kam prerë holë me qëllim që të gatuhet shpejt, dhe i haudisim dhe ja ka filluar të zverdet, po edhe pak fare. Shtojmë pak krip këtu, pak për arsye se duhet llogarisim dhe kripën që ka djathti, kaq. E lëm që të nxjerri këtu ujin në tigan. Dhe për 2 minuta do t'i vendosim të gjitha këto përbërësit që kemi përpara. Pra salcën e kosit do t'ja u lexoj dhe agita, djathin, hudrën e freskët, po ashtu majdanozin e freskët, 2 lugë tahini, 2 lugë lëng limoni, piper të zi, dhe në fund fare, alternativ. Për ata që e kam, jo çdo ditë kemi në shtëpi, edhe unë po ashtu, stikat e pishës. Nëse i keni, i kaurdisim pak, dhe i shtojmë si për ke salsa. Është një recet, si që thash, që mund të zërvëm në tryeza tona, jo vetëm në tryez, po dhe në shëndetin tonë, për çdo vakt, salsa e kosit, djathi e disë, hudra pashu që ju e dini se çfarë mrekullisht bën hudra në organizëm, majdanozi që na ul kryesisht kolesterolin, tahini që është një nga përbërësit që nuk para kemi pas përdorur, por që është shumë i shëndetshëm dhe në smoothie po ta hidhni një lugë çaj do bëjmë mrekullira në organizëm, piperin e zi dhe stikat e pishës dhe mbi të gjitha limoni. Të gjitha këto së bashku do të shohim ç'do na japin. Këmë të kemi... që recetat tona i gjejmë edhe pa tjetër në mediat tona sociale, në Instagram, në Facebook, në YouTube, dhe aty do të gjejmë të gjithat të përgatitura, të bukura në foto si të tregojmë neve dhe pa tjetër që ju mund t'i gatuani dhe t'i provoni në shtëpi tuaja. E hedhim këtu në një blender, në një procesor qepe, me këto i bëjmë dhe në shtëpi. Komplet kungujt. E hedhim në grirësën tonë të inoxit nga Kenwood, e cila në fakt është shumë e mirë, ka një kapacitet për 2 litrash, ka 4 thika inox të mprehta dhe kushton vetëm 1800 lekë. Pra është në ofertë, jemi duke e grirë kungullin dhe të gjithë përbërësit e zhjerë që do t'i hedhë zonja Vjolca, e gjeni edhe tek Interesante Albania, pra tek të dyja faqet edhe tek Kenwood edhe tek Interesante Albania, por gjithashtu mund të gjeni duke kontaktuar në numërin telefonit 069-944-24-25. E përsëris edhe një herë për të qenë më i fiksuar 069-944-24-25. Dhe grirësja e inoxit, të cilët ne përdorim tani për kungullin, po mund të përdoret për shumë gatime dhe përdorime të tjera, mund të bëhet e juaja fare thjesht. Atëherë, pra kemi vetëm kungullin, hedhim dhe majdanozën. Hedhim 2 thelpi hudhra. Do
duket dhe se shumë e mirë për meze në fund, zonja Vjollza. Po, lej për meze, unë po të thekni një co bukë edhe lyeni, sigurisht që dhe për meze është zë një vënd kërësor, ma dhe. Kam frikë se me këtë nuk do mbarojnë fetat e bukës, se është po, edhe pak me të njërë, ja, dhe kërshef të mbarojnë të buka. Mund të jetim dhe ashtu si që janë, po unë dua që të më hapet mirë në të gjitha anët. Ja. Mund të shikojmë edhe pak përbërësit, gjithë kohës që zonja Vjollza ja, ta hedhë dhe salsën unë. Pa. Pak piper të zi. Salsën. Jo, do hedhë këtu dy lugë lëngë limoni. Pasaj në fund fare mund të hedhim për sëri. Ja. Dy. Edhe dy lugë gjelle, salsë kosi. Ose kosë të kulluar. Të gjitha këto, në dy lukë tahini. A, për të ndimoj onë. E të razojmë një qikë. Po e ke qetur këtë kombinim, ka shë interesant. Lëkë shu? Shumë interesant. Edhe tani është gati për ta kthyer në një pure. Kaq ishte. Stikat e pishës i kam pjekur më parë. Dhe kur ta hedhim në një pjatancë, pjatë, tas, ku të dëshironi ju, mjafton një çik fare vaj ulliri dhe pak fare lëng limoni në sipërfaqe dhe bëni gati fetat e bukës. Duke prirë pra në gjyëse e inoxit, cilë e përmëndëm edhe pak më herët, që ka një kapacitet për 2 litrash. Ka 4 tehet të mprekë dhe mund të gjeni tek Interesante Albania dhe tek Kenwood Albania për vitën 1800 lek. Ose mund të telefononi në 069-944-24-25 për të marrë dhe të për të bërtuaj në gjyëse e inoxit, të cilën, ja, zonja Vjollza sa po e përdori dhe i nxori këtë si salsë kremoze. Mund të provosh ti, ka nevoj për kryp, ka nevoj për qëfar mund të ketë nevoj. Êshtë të shkëllqyër. Mirë është? E shishme? Shumë e mirë, po. Êshtë ajo fjale që ta shumë që mund të zvëndsoj në gjdo vakt? Në gjdo vakt, unë që kam shumë shef njërë hudrën edhe ndijet aroma e hudrës, po edhe limonin, në është fantastika. Largojmë këto të gjitha. Hekim dhe tahini në ndajma ta. Tani, na duhet këtu lëngu limonit edhe pak vaj u dhiri. Ma jep një pjatë, një... Pa, të dëshërën zënja Vjollza? Ma jep atë të fundit fare. Blun, apo të bardën? Pa. Atë të cektën, këtu, blun, boj që edhe. Ta. Por dhe rëpë. E fshim këtu. Ka vetë kjo këta. Për të parë konsistencën, është fiks një salsë që mund të lyeni fetat e bukës. Mund të bëjmë brusketa. Mund të bëni brusketa. Unë mund të konsumoj dhe një vakë në bas ditë që la vjen, se darkë nuk ka. Mjafton një fetë të tilë. Fare, limon, kishtë e mjaftushëm, apo t'i hedhe dhe një qikë? Për mua kishtë e mjaftushëm. Okej, nuk i hedhe një limon. Hedhim vitëm pak vaj u liri. Që di, sot që zdisha unë të mjithë dhe vaj kjo shumë, po dhe vaj shumë. Po duhet, s'ka problem. Pak vaj. Ja, e hapim këshu. E lëmojmë mirë. Dhe tani i vëmë stikat e pishës. Mund të hedhim edhe qik majdanos të freskët sipër. E nxjerrim pastaj, ja hedhim kur bëjmë foto. Dhe kaq ishte.
dhe ju bëftë mirë. Dhe ka dalë shumë e bukur, duket më shumë si ëmbëlsirë se sa si një pjatë, një gatim. Edhe byreku po thuaj se është gati. Ti hedhim një sy edhe byrekut? Shiko, do 5 minuta, që unë ta lë rehat, mos ta heq nga temperatura që ka, e shikon Arbi, apo ja heqin vetë, hapin vetëm kaq. Arbi, e kemë kollaj kështu? Ka marrë një ngjyrë shumë të bukur, do ta lëmë që ngjyra të fiksohet mirë, edhe në moment që unë do lëviz tepsin dhe byreku do lëvizin nga tepsia, atëherë është ka arritur pjekja e durë. Të lexojmë edhe një herë përbërësit e pjatës së dytë, salcës, se nuk e kemi lexuar dhe mbase mund t'i bëjmë një provë byrekut, kush e di. Po. Një pjatë e shishme dhe e shëndetshme që mund të konsumohet në çdo vakt. Do të na duhen 2 kungur të njom, 100 gram djath të bardh, 2 lugë gjelle kos të kulluar, 2 thelpin hudhër, 2 lugë gjelle tahini, 2 lugë gjelle lëng limoni, 5-6 deg majdanoz, 1 lugë kafe piper të zi, 3 lugë gjelle vaj ulliri, 2 lugë gjelle stika pishe si pas dëshirës që ne ja hodhëm. Dhe mund të mos ta kemi stikat e pishës, jo në çdo vakti kemi thash në shtëpi, do t'i grim pak majdanoz, edhe të tjetë është okay, po. Kemi përfunduar këtu me të dyja recetat, ju rikujtojmë edhe një herë që sot është 2 prilli, dita botërore e autizmit, po. Dhe ne i bashkohemi fushatës ndërgjërsuese të Fundacionit Fëmijët Shqiptar. Kjo do tjetë edhe temat të cilën do të trajtojmë në pjesën tjetër të studios, ku po na presin familjar të fëmijëve me autizm, doktoresha mjekë neuropediatri Migena Kika, dhe do të kemi gjithashtu edhe një lidhje nga Kalaja e Tiranës. Faleminderit për byrekun. Po të falenderoj në emër të zonjave. Faleminderit zonjave. Dhe bashkë miropafshim. Gjithë. Dhe unë po kaloj nga ana tjetër e studios. Sot për të folur për një temë shumë të rëndësishme, është dita botërore e autizmit, data 2 prill, dita ku kanë më shumë nevojë për mbështetjen tonë, por jo vetëm sot, çdo ditë tjetër, jo vetëm fëmijë që vuan nga çrregullimi i spektrit autizëm, por edhe prindërit kanë nevojë për t'i mbështetur, për t'i suportuar, për t'ia bërë rrugën më të lehtë në bashkëkohtimin e tyre bashkë me fëmijët. Sot do të ndalim me të ftuarit tanë që Agida i prezantoj një farë mënyrë, do njemi historin e Brigida Muqës nga qëndra lumëtërojë dhimbje dhe Gentian Masha që ka një fëmi, e kanë treguar dhe më herit Brigida, po për herë të parë është Gentianin me ne në studio, pra treguar dhe për hetimin e ti si baba, se në fakt babalare duket se janë mbase më të ndjeshëm, janë gratë ato që gjenë më shumë forcën për të folur për fëmijët e tyre. Po ashtu me Migena Kike neuropediatre, jemi dhe në lidhje direkte me Lina Lala, që është drejtoresha shkollës Myslim Keta, që ndodhet te Kalaja e Tiranës, pasi është duke u zhvilluar një panajir për të grumbulluar sa më shumë të ardhura, për t'i çuar për fëmijët që janë me autizëm. Pas pak do jemi në lidhje direkt me të, për zhvilluar dhe mëtej gjithë bisedën e çfarë po ndodh direkt aty. Ndërkohë do shkëputni për një hapësirë të shkurtër publicitar dhe për të rikthyer më pas në studio. Jemi rikthyer në studio, ashtu siç e përmendëm që në hyrjet e emisionit, që sot do të flasim për autizmin, për këtë ditë të rëndësishme botërore e cila i kushtohet fëmijëve me autizëm, po patjetër që vëmendja ndaj tyre duhet të jetë çdo ditë. Dhe këtë e thon më së miri edhe të ftuarit që ne kemi sot. Unë do doja ta nisja me Gentianin, i cili sot ka ardhur si prind i Muenisit. Dhe është shumë e bukur që të kemi një prind baba në studio, sepse janë shumë të pak ata të cilët flasin për autizmin. Ne duhet ta pranojmë edhe në studion ton, që më herët kemi bërë shumë tema për autizmin, kemi pasur përgjithsisht nëna që merren me të. Gentian, cila është ndjesia jote sot? Ndjesia në baballarëve do ta shpjegoj kështu. Dua të filloj me një thënie profetike e cila thot: edukoni fëmijët tuaj 20 vjet para se të lindin. Që të thot, para se të edukojmë fëmijët, duhet të edukohen me vetë. Çfarë ndodh në Shqipëri, përgjithsisht në botë, por çfarë ndodh edhe në Shqipëri? Ne edukohemi në këtë mënyrë. Vajza edukohet me një
sër kriteresh ku do të shkojë nesër kur të rritet. Pra do të jetë e përgjeshme për një fëmijë që do të ketë, për burrin, për vjerën e të gjithë me radhë dhe vinë një gjithë ato kërkesa e gjithë ato, dhe më thënë, vinë pa tjetër një fjellë ato të vajzës, ndërkohë për djalin, kemi disa shprehje të tilla që i bukur i nënës, i mirë i nënës, s'ka si ty, dhe në fund fare kemi një këshill, e cila për fat të keq ndodhë në familjet shqiptare, për i gjithë shka vetëm gruja më zvej për fund. Pra ndaj kemi dhe një lojë frike të babalarve, se i duket si kur humbi në të burnin e tyre, ndërkohë që ne kemi edukuar disa meshkuj që nuk janë bura, dhe ndërkohë ose disa babalar që nuk janë prinder. Kjo është një fjalë pëse kemi një prezencë të mangët të babalarve. Neve e kemi parë të arsyshme një fjalë të bëjmë rastin publik të djalit ton, dhe jo vetëm për vetën ton, po për të dhënë sa do pak forcë të gjithë familjeve që janë si ne, apo dhe më kese ne, që të marrin forcë nga forca jonë dhe të përballojnë një jetën me dinjitet. Besoj që ndalë më së miri, kraj njëri tjetrit, duke i qëndruar afër dhe familjeve që kanë një fëmijë autik dhe duke i pasur parasysh nevoja që ata mund të keni. Ju vetë, si është të kaloni apo të keni një fëmijë të spektrit autizëm me autizëm në shtëpi? Sa vështirë ka qënë përballja me këtë lajmë? Kanë kaluar shumë po. Gjëja e parë njëherë që duhet diskutuar dhe duhet thënë, pa tjetër, gjëja më e mirë që mund bëjë një prind, është pranimi që ka një fëmijë me autizëm në shtëpi. Nëse do të vazhdosh të ashtysh këtë një fjalë, do jesh në dëm të vetes edhe të fëmijës bashkë. Duhet të kuptuar një fjalë që është caktim prej të madhit Zot, nuk është mallkim, si kurse kemi shpesh njërës në familje tona. Si malkim? Në falë? Ka që e shohin të tilë? Po gjithmonë, digjo, e dini e që prej mirë kali që ngordi pëslinë dhe mizat rahat, gjithmonë do kemi në fis ose në rethin ton të afrët njërës që duhet kënë bërë t'i qka këto që Zotë i ka të numëjtë. Në fakt, i them të gjithë prindërve me fjalë që nuk është dënim, por është bekim, dhe Zoti sprovon gjithmonë ato që donë më shumë. Sa më e madhe sprova, e që më shumë dashuria e Zotit për njerëzit. Kjo është shumë e vështirë për ta dëgjuar që ka njerëz të tillë që mund ta mendojnë, por e rëndësishme është ju të keni forcën, jo vetëm ju, gjithë prindërit që ka një rast të tillë. Jeta është një luftë për të gjithë dhe duhet të dimë ta përballojmë. Ju keni gjithë forcën dhe mbi gjitha jo vetëm për rastin e djalit tuaj, por edhe me qendrën që ju Brigjita drejtoni tashmë një bën ndihmë për shumë çifte të tjera. Na tregu pak dhe për raste që ti njeh çdo ditë në qendrën tënde dhe që vinë për të njohur edhe me nevoja që ata vërtet kanë dhe kanë më shumë nevojë për mbështetje, për suport të shoqërisë, komunitetit. Ashtu është, dhe në duke qënë se qëndra është për adoleshentët dhe onë për bale me prindër që janë tepër të lodhur, tepër të stresuar, të ngarkuar dhe fuqit pothuajse kanë arritur drejt fundit, sepse dhe mosha e prindit bën rolin e vetë. Dhe sigurisht që vazhdojnë edhe autizmi në konceptin e vetë gjithmonë ka problematikat të befasishme. Asnjëherë nuk një ditë që ti e sigurove e kuptove fëmin tëndë, të enesmja nuk të gjenë po me të njëtën zgjidhje që gjete një ditë më parë. Dhe kështu kjo i stërmundon dhe i lodhë prindrin. Dhe unë përbale me këto prindrë me histori dhe vuajtje të shumëta. Dhe mos të nënave. Se si që thamë, babalarët më shumë janë dezertorë, më shumë janë që i vishen veseve tyre për të shkak të opinionit, përjetimit personal, pa fuqis personalit tyre, të karakterit tyre, pa pregatitur si që thamë agenti, dhe edhe për shkak sepse e mendojnë, dhe disa për tyre mendojnë që kjo është detyre nënës që duhet meret me fëmijën. Dhe e praktisin duke që janë dhe divorcuar, duke kryuar lidhje të reja, duke
veshur me vese si bigjozi alkoli, duke u bërë dëmshëm ndaj familjes në tërësi dhe bashkëshortes veçanti. Dhe janë raste që ju keni njohur konkretisht, që baballarët kanë hequr dorë dhe thënë u ka në jetë një fëmijë që kanë kuptuar që është me spektrin autik. Po. Cila është ndihma juaj në këtë? Po. Madje pa ardhur në jetë akoma. Vedem se e ka marrë vesh, domethënë që është vajza në barkun e nënës, e ka braktis. Më vonë ajo rezultoi pastaj thjesht edhe me autizëm. Domethënë kemi në 2024 me fjalë po ja që ndodhin këtu. Dhe imagjinoni tani me fjalë, ja janë fundit që ju vëni në rastin që ju kanë për ditë. Dhe cila është ndihma konkrete që mund të jepni ju Brigjita në këtë rast? Thjesht ne bëjmë disa si thuaç terapi në grupi me prindrit, duke i folur, duke dhënë pjesë nga jeta personale, se si e kemi kaluar, se si duke bërë një analizë që vërtet ti je në këtë situatë, cila do të jenë zgjidhjet? Do të vazhdosh të ngelesh këtu apo do të gjesh zgjidhje? Sepse kjo është edhe qëllimi i qendrës, domethënë që nënat të marrin, jo vetëm fëmijët, por edhe nënat të marrin një energji për të ndryshuar dhe për të dal nga ato brengat dhe prangat e dhimbjes që ato janë dhe mbikarkesës që ato janë. Dhe flasim dhe ato ndjehen shumë mirë dhe është një gjë shumë interesante që ne kur jemi bisedojmë me njëra tjetrën që kemi të njëjtat probleme, shkarkojmë energji negative më shumë se sa kur flasim me dikë që nuk ka në familje ose nuk është person që e përjeton në autizmin e fis vet. Është një terapi në grup që themi që ndihmon për dalë pak edhe nga gjendja që ju mund të përjetoni ditë ditës, vështirësitë, sfidat. Po. Dhe secili jep zgjidhjet e veta si në situatë të njëjtë si ka vepruar. Dhe marrim dhe si thua në mënyrë të tërthort këshilla nga njëra tjetra duke treguar secila përvojën e vet. Kjo është më efikase është kjo për prindrit, se duhet të thonë që në një familje në cilën gjendet një fëmijë me spektrin e autizmit, po edhe në familjet e tjera të cilat ka një fëmijë me probleme të zhvillimit kognitiv apo të komunikimit apo edhe me pamundësi të tjera, edhe për familjen është shumë e vështirë dhe ata vetë kanë nevojë për një terapi. Kështu që kjo lloj gjëje që bën Brigjita në qendrën e saj bashkë me prindrit e tjerë, sa ndihmon së pari prindrit që ata pastaj t'ia përçojnë fëmijës, ka ndikim? Unë jo personalisht të dy dhe janë njerëz shumë pozitiv. Dhe me këtë pozitivitet mjafton duke u nisur që këtu për të ndihmuar pastaj edhe pjesën tjetër të prindërve që kanë një fëmijë me çrregullime të spektrumit të autizmit. Sigurisht është e vështirë, hapi i parë është pjesa e pranimit të diagnozës dhe është një hap shumë i rëndësishëm. Autizmi është një çrregullim shumë kompleks i neurozhvillimit që manifestohet në forma të ndryshme, paraqitet me klinikë të ndryshme, pra me shenja të ndryshme, dhe shpesh thuhet që nëse ti shikon një fëmijë me autizëm, ke parë vetëm një fëmijë me autizëm. Pra, ndryshon njëri rast nga tjetri, ndryshon njëri fëmijë nga fëmia tjetër. Problematikat shoqëruese të çrregullimeve të spektrumit të autizmit mund të jenë të shumta, sepse është një nga çrregullimet me komorbiditetet më të shumta, pra mes mundshmëritë të tjera shoqëruese, dhe sigurisht që secili rast kërkon një trajtim unik, pra një trajtim të personalizuar. Vështirësia e momentit, ashtu siç e tha dhe Brigjita, është në fakt për moshën e adoleshencës dhe individët me spektrumin e autizmit që janë në moshën adulte, sepse ka pak ose shumë pak shërbime, ka pak ose shumë pak terapi, terapia nuk mbaron në fëmijërinë e hershme, por duhet vazhduar dhe më gjatë në një pjesë shumë të madhe të rasteve, dhe sigurisht që në këtë plan, në këtë kalvar, në këtë kohë shtrirje kaq të gjatë, sepse një fëmijë që diagnostikohet diku rreth moshës 2 vjeç apo pak më vonë, do të fillojë pjesën e trajtimit të terapive që vazhdojnë gati për gjatë gjithë jetës në pjesën më të madhe të rasteve. Dhe sigurisht që vjen një moment që prindi ezaurohet, vjen një moment që prindi lodhet, vjen një moment që prindi shikon që sidomos nëse bëhet fjalë për format me gravitet të rënd, nuk shikon dritë në fund të tunelit, nuk ka për prindi lodhet. Çfarë ndodh prindi? Prindi bën burnout, heq dorë në pjesën më të madhe të rasteve. Pra, dhe është babai ai që dezerton i pari, jo vetëm tu në Shqipëri, por edhe në botë ndodh pak a shumë e njëjta gjë. Përqindja e divorcit në prindrit e fëmijëve që kanë një fëmijë me çrregullime të spektrumit të autizmit është shumë e lartë se sa në çiftet normale, pavarësisht se gjithandej përqindjet e divorcit janë të rritura.
Dhe kryesisht, evidenca tregojnë që ky divorc ndodh sidomos në vitet e para, pra në ato vitet e para mas marjes së diagnozës. Në momentin që fëmia është në moshën e adoleshencës apo kur është i rritur, probabiliteti për divorc është pak më i ulët, sepse në një farë mënyre prindrit janë mësuar me këtë situatë dhe bëhen të dy bashk, bëhen grup për të sfiduar këtë lloj problematike që mund të kenë në pjesën e familjes së tyre. Sigurisht që këto grupe ndihmojnë, sigurisht që diskutimi ndihmon, është si qash hallet njëri me tjetrin, por patjetër duhet ketë edhe mbështetje në kuadrin e shtetit në lidhje me këtë problematik, sepse një numër kaq i madh fëmijësh që po diagnostikohen me çrregullimet e spektrumit të autizmit, sot është djali i prindërve që ne kemi këtu, po nesër mund jetë një fëmija jon ose një nipi jon me këtë prevalencë të çrregullimit në popullat, me këto shifra të frikshme me të cilat po shfaqet autizmi, asnjë nga ne nuk është imun. Unë gjithmonë u them prindërve apo kudi unë individëve të tjerë që paragjykojnë, që stigmatizojnë. Jo se nuk duhet të stigmatizojmë për arsye teorike, po sepse duhet të mësohemi me këtë fakt. Jetojmë në një epokë në të cilën një numër shumë i madh fëmijësh me autizëm do t'i kemi prezent kudo ku ne jemi, edhe në familjet tona. Asgjë që mund të bëjnë prindrit nuk e shkakton këtë lloj problematike, pra asgjë që ata kanë bërë gabim, është një çrregullim shumë kompleks multifaktorial dhe asnjë nga ne nuk është imun. Prandaj, të mos paragjykojmë, të paktën të mos dëmtojmë, të mos lëndojmë me një fjalë apo me një sjellje apo me një mënyrë në reagimi. Nëse nuk mund të ndihmojmë, të paktën të mos paragjykojmë. Mos bëjmë asnjë. Prindi nuk e ka në dorë mënyrën se si reagon ndaj diagnozës. Janë disa arsye që çojnë në këtë pjesë. Ajo që dua të them unë dhe dua t'i vëtheksin është edhe nëse njëri nga prindrit nuk pranon fillimisht diagnozën, por e pranon në një moment të dytë, apo të dy prindrit e kanë të vështirë ta pranojnë, ndjenjat e tyre, perceptimet e tyre duhen validuar. Pra nuk e kanë veten në dorë. Është mënyra se si është ky lloj çrregullimi. Është mënyra se si diagnostikohet çrregullimi. Për momentin, autizmi është një çrregullim kompleks që diagnostikohet dhe diagnoza është neurobehaviorale, e quajmë ne, që do thotë, nuk kemi akoma ekzaminime specifike, teste specifike që ti bën një ezhekoke, një skaner, apo një rezonancë magnetike, apo një ekzaminim gjaku, apo një ekzaminim që në fazën prenatale, për të diagnostikuar spektrumin. Duket sikur pra nuk ka ekzaminime specifike për të vënë diagnozën, sigurisht që diagnoza është e saktë në një pjesë shumë madhe të rasteve nëse vjen nga një mjek, po, është diagnozë që vjet pas lindjes. Gjithnjë më shumë i vihet theksi faktit që çrregullimi i spektrumit të autizmit po tentohet të diagnostikohet apo të dyshohet edhe pa një diagnozë fikse sa më herët që t'jetë mundur, sa më shpejt që t'jetë mundur, në mënyrë që të fillohen terapia sa më shpejt që t'jetë mundur, por ndoshta do të flasim në një moment të dytë për këtë pjesë, por mënyra se si vihet diagnoza është vetë ajo mënyrë diagnostikimi që e bërëm prindi në një farë mënyrë e mos ta pranoj. Kjo është një nga arsyet. Arsyet tjetër është që një pjesë shumë madhe të rasteve, prindrit sigurisht që shohin tek fëmija i tyre tipare të karakterit apo mënyrës e reagimit tek vetja. Pra, baba i thonë, do plasi, kështu kam qenë dhe unë i vogël, do ndërveproj, dhe unë jam indiferent. Duke qenë shenje që ne nuk i marrim shumë sigurisht konsiderat apo parasysh në fillimet e jetës. Nuk plotëson kriteret për një diagnozë autizmi, por fëmija po, dhe ndërhyrja tek fëmia duhet të jetë. Pra është shumë e komplikuar, ka një sër arsyesh për mos pranimin e diagnozës. Në një konferencë që në fakt Brigida ka bërë dhe me shumë sukses, dhe përpara se të hynim në emision po diskutonim, më kërkoj vetëm si të du konferenca, sepse nuk patëm kohë mbas prezentimeve që pam për të diskutuar, dhe unë i thash, ishte një konferencë që do me thënë, fjala që me dhe mendoj që gjitha atë durën, ishte një konferencë që në cilën çrregullimet e spektrumit autizmit u trajtuan nga prindrit me shumë dinjitet.
dhe kjo është elbësoria dhe kjo është kryesoria. Dhe me që jemi tek gjërat e bukura, gjithë bukur janë duke bërë sot edhe nxënësit e shkollës Muslim Keta, të cilët ne do të kemi tani në një lidhje, në fakt drejtoreshën, zonjën Blerina Lala, e cila vetë është nën e një djali me autizëm, e Mishelit, i cili është sot 20 vjeç. Dhe do dëshironim që ta kishim dhe të na tregonin më shumë për këtë nismë që janë duke ndërmarr, çfarë po ndodh aty. Përshëndetje Zysh Blerina. Përshëndetje. Na tregoni pak çfarë po ndodh aty tek Alaja e Tiranës. Tek Alaja po ndodh diçka shumë e bukur. Të rinjtë e gjimnazit Muslim Keta në këtë ditë të 2 prillit të sensibilizimit të dhe ndërgjecimit mbi autizmin, kanë ndërmarë një nismë shumë të bukur. Ndoshta pas kurizit timi mund të shikoni disa pamje të këti aktiviteti që ne po zhvillojmë. Pa? Qeveria e nxënësve të shkollës kanë punuar me duart e tyre disa buqeta simbolike. Po të shikoni pas me janë disa flutura brenda atyre buqetave, dhe këto flutura përfaqësojnë pikërisht të gjithë të rinjtë dhe të rejat me autizëm. Kemi një shkëputje? Që flatrat e tyre të fluturojnë më vete. Gjithçka që farë ju shikoni këtu është në kauzën e autizmit dhe të gjitha kontributet që janë mbledhur nga nxënësit e shkollës dhe ato çfarë ne do të bëjmë këtu tek Alaja e Tiranës, do të shkojnë pra një qendre lumturo dhimbjen, e cila ka në kauzën dhe në fokusin e saj trajtimet e të rinjve dhe të rejave me spektrin e autizmit. Unë e kam dhe e kam provuar dhe po e provoj çdo ditë bashkjetesën me autizmin, sepse ju e thatë që unë për te të qenurit drejtore e shkollës, unë jam dhe një nën e një djali 20 vjeçar në spektrin e autizmit, dhe më shumë se kushdo e di se sa nevoja kanë këta të rinjë dhe të reja sot. Zhblerina nisër për ti, nga... Për ti bërë sa do pak të përgjeqëm dhe të kujdeshëm për vetën e tyre. Zhblerina, ju keni bërë dhe një liber, Jeta ime me ty për ty. Nisër nga titulli, duket se ju jeni dedikuar në gjdo ditë jetës tuaj, në gjdo aspekt të jetës tuaj, vetëm Mishelit, apo jo? Jeta ime ka qenë dhe do të vazhdoj të mbetet tërsisht në shërbim të Mishelit, por pa më njanuar asë aspektet e tjera të jetës time personale, të karierës në profesionin tim, të vajzësime dhe të familjesime. Pra, që në fillim, unë e pranova atë çfarë ndodhi në familjen tonë. Sigurisht që dhimbja fillimisht ishte e madhe, por arriti një moment që kuptova që përpos kësaj dhimbjeje mua më duhet më shumë përkushtim, devotshmëri dhe mbi të gjitha shumë dashuri. Dhe përpos të gjithave, unë sot jam e lumtur që djalim ka një dashuri të babait, të nënës dhe të gjithë që e rrethojnë. Ka shkëputja. Zhblerina, na dëgjon? Për të njohur pak më shumë edhe me Mishelin. Tani po, tani u dëgjoj. Për të njohur pak më shumë edhe me Mishelin, duke qenë tani është i rritur në moshën 20 vjeçare, na trego pak si është Misheli, si një djalë i rritur tashmë, i rritur me shumë dashuri, siç e thonë edhe vetë nga babai, nga motra, nga ti që i ke dhënë gjithë përkrahjen, mbështetjen e mundshme, që vetëm atij po përpiqesh çdo ditë për ta transmetuar edhe tek fëmijët e tjerë. Sot, në moshën 20 vjeçare, ajo çfarë po përpiqemi të bëjmë me Mishelin dhe për Mishelin, është aktivizimi, ka një ndërprerje? Ja, ju dëgjojmë. Ne dëgjojmë shumë mirë, është okej. A,
A, tani, po. Atëherë, ajo çfarë po përpiqemi aktualisht të bëjmë, ka të bëj me aktivitetet praktike dhe sportive më së shumti të Mishelit. Pra, po përpiqemi që Mishelit t'i mësojmë gjëra praktike që ai të jetë i zoti i vetes. Të kuptoj që duhet të shkoj deri diku dhe ta marr atë gjë vetë, të bëj një pagesë vetë, të shkoj të lëviz i vetëm në ndoshta jo në rrugë, po themi në distancë të madhe nga shtëpia, por në perimetrin e lagjes ku ne jetojmë, dhe mbi të gjitha në aktivitete sportive, të cilat janë aq të domosdoshme për Mishelin dhe jo vetëm. Zhblerina, na tregoni pak momentet tuaja më të bukura me Mishelin. Si e tregon ai dashurinë ndaj jush, ndaj familjes, kënaqësitë që ju merrni me të, ju thatë që është bekim edhe prindrit që kemi në studio gjithashtu, por na tregoni pak që edhe prindrit e tjerë të dëgjojnë, sa dashuri falin fëmijët me autizëm. Disa momente konkrete të përditshmërisë tuaj. Për mua momenti më i bukur, po them aktual, ka qenë dita kur ne i festuam Mishelit 20 vjetorin e tij. Kisha disa komplekse sepse duke ditur që do ishin shumë njerëz, do kishte shumë lëvizje dhe e prisja me ankth, sepse doja që të ishte vërtet një ditë e bukur, po nuk e dija a do ishte vërtet e tillë. Por, ashtu si thash, këta fëmija ne njëj dhe atë ditë ka ndodhur mrekullia. Misheli ima dit ka qeshur, është hedhur, ka kërcyer dhe ka qenë për 4 orë resht pjese asaj dite të mrekullueshme, pra sikur ai e kuptoi që ajo dit ishte dita e ti dhe ai duhet të ta shijon të atë dit në maksimum. Për mua do mbetet një dit, nuk e di, e gdhendur në kujtesën dhe në memorien time. Faleminderit Zysh Blerina dhe ne ju urojmë një jetë të gjatë dhe sa shumë të bukur Mishelit, për patjetër edhe juve dhe familjes tuaj dhe shpresojmë që sot të vinë sa më shumë njerëz aty tek Kalaja për të marrë punimet e nxënësve, pra dhe për të dërguar ato para tek qendra lumturo dhimbjen për një kaozë shumë të rëndësishme siç është kjo e autizmit. Faleminderit dhe unë ju falenderoj që u bë pjesë e kësaj kaoze. Dhe shpresoj shumë që sa më shumë njerëz ta dëgjojnë dhe të jenë sot të pranishëm me ne tek Kalaja për të parë nga afër punën e këtyre nxënësve, e cila sot është ndëruar në një kaos vërtet të madhe. Zhbirina, faleminderit. Faleminderit që ishte në lidhje direkte, është vetëm për ditën e sot me panarin, kështu që gjithë ju që doni të blini diçka punime të punuara me dorë nga nxënësit e shkollës Myslim Keta, mund shkoni se keni gjatë gjithë ditës, jo vetëm për të blerë, për ta pasur një punim në shtëpinë tuaj, por edhe për një kaos të rëndësishëm që sot po flasim, për të ndihmuar kështu fëmijët me autizëm. Është momenti për të shkëputur një hapësirë të shkurtër publicitare dhe për të rikthyer, për të vazhduar më tej biseden me të ftuarit tan. Jemi rikthyer sërish në studio për të vijuar me bisedën, në fakt duhet të ndalesha tek Gentiani. Nisëm fillimisht bisedën në fakt me rrëfimin tuaj, po për të njohur më tepër me historinë edhe me lidhjen që keni ju me djalin, me Muenisin, si është lidhja baba dhe birë. Tani, djali jon nuk ka vetëm spektrin e autizmit, sigurisht ne kemi bërë të titur këte, ai nuk fletë dhe nuk dëgjon. Madje vëmën edhe nga një tumor prej 10 vitesh tashmë. Është një lidhje që e ka përcen imaginatën. Për shumë dhe i ka filluar tashmë, më spari i heru nuk e di, a e di në i që unë jam bëba i ti. Ama unë e di shumë mirë që a e është birim. Këtë e di, dhe kjo është sigur. Ka filluar të më shërbej për shdoj gjoj që unë bëjnë në shpi. Pra unë, si burat shqiptarë që jemi ne mbajmë telekomandën në televizor i çdo moment, ai vjen më sjell shapkat, e kupton që unë po shkoj drejt banjës, më shkon më hap derën. Po për këtë s'do të keni dyshim që ai nuk e din që jeni babai. Ai ka kuptuar shumë mirë dhe po përgjigjet një farë mënyrë me shërbimin që ju bën, me kujdesin që ai tregon. Dakor, le të themi që ai e din, po unë nuk jam shumë i sigurt për këtë. Është një lidhje që e ka përcen logikën njëra herës, edhe neve duhet të mësojmë një fjalë, ne e mendojmë lumturin, sigur e o zjatë me ditë, me muaj, me vite, ndërko,
ne jemi të lumtur me momente. Dhe ne nuk jetojmë, ne nuk mendojmë që do jetojmë 5 apo 10 apo 20 vite të ardhshme me një fëmijë me autizëm. Ne jetojmë të sotshmen. Sepse e djeshme tashmë ka shkuar, e nesërmja nuk dihet. Bashortja ime ka thënë dikur që unë kam pritur, dhe më thënë të dy e kemi prit, po 17 vite për thënë fjallën mama për herë të parë. Edhe kjo më domeni duhet të qenë lumturia më e madhe që ka përjetu. Tani bashortja e ka prit 17 vite, unë do ishe i kaqëm të apritë edhe 17 të tjera, për të të gjuhë fjallën baba. Kjo është marrëdhënie, dhe më thënë, ne kemi një marrëdhënie babë e bjerë, a i është pjera herës ka stereotipit e veta, bëhet edhe nervos, përgjësisht nuk është i qetë, falë shumë dashurie, si që vetëm këto fmi i din falin, dhe ka një të mirë këto që e japin dashurin pa kushte, dhe pa hile, jo ashtu si ne. Ne dhe gjithmonë e japim edhe dashurin edhe gjithka tjetër, japim për të marrë diçka, këto japim për të mos marrë asgjë. Ne, kujtoni pak momenti kërë keni marrë për herë të parë në kramu e nisin. Ka qënë, është fëmija i parë dhe është a i që ju ka bërë baba? Po, ka qënë një moment, nuk e ka marrë, me thëmë drejtën se kisha frikë se mos ta këpuqa, mos ta thysha, mos të mbite. Dhe me thëmë nuk e, një nuse e dajës që ka qënë mamimi fjallë, e më thëmë të po maja më folja, se këshu, nuk mund të qa. Po, ka qënë një gëzimi paparë, pas ta jërdi ky, le themi, kalvari që a i kaloi dhe më thënë në maternitet. A më kemi, jemi munduar, ose të pakten si baba, po themë, jam munduar që t'jemë gjithmonë aty. Sigurisht është e letë, ka pasur edhe letithemi dhe më thënë, disa herë zënë ka në qiftë dhe më thënë, problemi i madhi i këtyre qifteve që doktoreshe me drejtë e përmëndi, është që këto duan të gjenë fajtorë. Në faktë, nuk ka fajtor. Tani, kjo është një fakt, me jemi përbal faktit dhe të mundohemi sa më shumë që të përbalojme dinjitet. Kjo është gjithë. Dhe ju kënë dalë shumë mirë me njëri tjetër në krah. Nuk e dhja, ja kemi dalë, po mundohemi gjithmonë të shohim një dritë. Shiko, gjithmonë prinderit janë, dhe me thonë, me pikpytja po prinderoj mirë për më te, për kur bëhet fjalë për raste kalvari vuajt, jesh mund themi, atëherë dhe themi, zgjohen më shumë pikpyetje brënda vetës, po besoj me gjithë punin që ju bëni, me fëmijët tuaj, për ju vetëm, kjo të regon që ju keni punuar shumë, jo vetëm me njëri tjetërin, por keni luftuar sfidat. Le mos t'i themi vuajtje, se dhe më dhe në shpakeron të fjalë, po dhe t'i themi sprov. Sprov, e vërtet, e vërtet. Se dhe më dhe vuajtje duket sigur, a i nuk nga bërë ne që t'vuajmë. Sigurisht ne kemi ditë të tëra pa fletë gjumë, harrojmë dhe më thënë orarin e zakonqëm të gjumit, harrojmë ato pushimet që juve i keni, dhe më thënë që t'ikush ka, njerëzit e zakonqëm i ka normale, mirë po ajo, sjedhja e shapkave që mi pjen mu, e është lumturia më madhe mi fjarë, sa që Tora Bora, apo Maldivet, apo ku t'i që mundë, dhe ishin asë gjë për asë. Këtu doja të ndalësh, asë që përta edhe Blerinën, në zyshë Blerinën pak më herët, që përmëndi për 20 vjetore në djallit të saj si momentin më të bukur, dhe ju përmëndi të shapkat, si e shfaqë dashurin më anisi, si e merë një ju dashurin e ti, si është jetosh bukur me një fëmi me autizm? Në të gjitha format e shfaqë, në të gjitha format e mundshme. Duke të treguar, se e komunikon pak me shenja, ka një gjuhë të vetën të shenjave, nuk ka pranuar kur të flasi gjuhën e shenjave me si që bëndë të gjithë të tjerë, ka qenë vështërsi shumë e madhe edhe ne për të kuptu, dhe për hirtë vërtetës ka gjëra që ne edhe sot e kësaj ditë nuk ja kuptojmë, dhe aje është momenti kur a i bëhet nervos, është një fëmi, thash, si që gjithë të fëmi, dhe më thënë, këto vetëm falin dashuri. Por dashuri më të madhe që e shfaq që ka për motrën e ti. Sot që është 20 vjeç, unë nuk di që t'ja këtë prishur asë një herë motrës vetë. E ka dhe një pik të dopë, duke që nga motra vetë. Asë një herë të vetë, me. Edhe motra nga i herë edhe e shfridzonë, dhe më thënë. Janë gjyra biseda me motrës e vlajtë, dhe johën këto, gjithmonë ndodhin. Duke të ka korruptuar. Edhe ne të gjithve në ndodhë. Sfida që është në familjet me fëmijët me spektrin e autizmit janë fëmijët e tjerë që janë prezent. Fëmijët e tjerë që vinë prapa. Kjo është një sfidë në vete. Kishim një rast para të sa ditës që një djalë tek qendra u bë agresiv edhe morëm ambulancën që erdhi e mori dhe
prezent ishte edhe me tiamën që erdhi, ishte edhe një djalë vllai që ishte 12-13 vjeç. Të shikoje fytyrën aty aq të trembur, aq të pikëlluar. Pra një fëmijë që rritet me duke parë në mënyrë sistematike këto skena, këto vuajtje të që janë të moshës tyre. Sigurisht që ato mund t'i bënda më të forta, sepse dhimja për këtë është në të shërbet në bëj më të fort për të përbaluar sfida tjera, por kur e shikon, a i nuk jeton do të normalisht, si gjithë fëmijët e tjerë, fëmijërinë e vetë. Kështu ndodh me gjithë, edhe ne në shpinë tonë, me vajzën tonë. Sigurisht, jemi munduar ta kompensojmë, t'jemi të drejtë, t'japim dashuri njësoj të dukshme, se ajo në shpirt është njësoj, po dhe, edhe në aparencë, por gjithmonë zëri ngrihet për djalin, muajnisin, kujdes këtu, kujdes atje, dhe ajo krijon ajo rezervat e veta, dhe kjo ndodh në gjitha familjet, të gjithë fëmijët e tjerë kanë atë ndjesin që ne duhet fëmija tjetër më, a i që është me spektrë më shumë, se sa neve. Po, dhe, për vjen një moment besë të kur rriten që pasaj bëhem pal me juve pa, në të rrath. Pa, në kra, dhe shpesherja në kra. Po. Bëhemi të gjithë pal, edhe me, në fushën e mjekësis kam për shtypjen, doktor Resha. Se është një kaos që i përket, jo vetëm prinderve, po është multidisciplinare, si që thamë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Sigurisht që vllai ose motra, pra fëmija tjetër që është në familjen, në cilën ka një fëmijë me autizëm, edhe fëmija tjetër do të kalojë sfidat e veta, sepse sigurisht që, nuk po them dashuria, por vëmendja e prinderve, do të zhvendoset në pjesën më të madhe të rasteve tek fëmia që ka më tepër nevojë, që ka më tepër nevojë për ndihmë, që ka më tepër nevojë për asistent. Në një farë mënyrë ne themi edhe në gjuhën popullore që gjuha shkon aty ku dhëmbi. Dhe sigurisht që prindrit duhet të kenë patjetër parasysh dhe këtë pjesë që as fëmia tjetër në thonjza neurotipik nuk duhet lënë më njan, por i duhet kushtuar po e njëjta vëmendje, po në një lloj mënyre tjetër, duhet përfshirë, nuk duhet përfshirë edhe në pjesën e diskutimeve, duhet përfshirë edhe në pjesën e nëse cira, është fëmia më i patjetër, patjetër, duhet shpjeguar dhe situata, duhet shpjeguar dhe diagnoza, duhet shpjeguar dhe çrregullimet. Duhet të disi dhe balancën. Që të vëgjë fëmijët kuptojnë. Pra, duhet të jetë pjesë edhe fëmia tjetër pjesë e familjes. E gjithë familja duhet marrë një trajtim të veçantë me specialistët e veçantë. Sepse mundsohet kjo sot në vendin tonë, jo, sot kemi sfida për të kjo nuk mundsohet, sepse nuk po merr fëmia që është me spektër të gjitha të drejtat e veta të terapive që duhet, dhe jo fëmijët e tjerë apo pjesëtarët e tjerë. Tek terapia, rëndësinë e terapisë do të dië doktor Resha, dhe ndoshta ndonjë shembull konkret, ne thamë që për muajnisin keni pritur 17 vite për të thënë fjalën mama. Po, rastet të tjera të cilët nga terapia kanë ndryshuar sinata me ditën, kam dëgjuar. Po, pa tjetër, ka dhe rastet të tjela. Pra, jo të gjitha rastet janë rastet një graviteti të rëndë. Jo të gjitha rastet janë rastet një fëmije. Po, terapit gjithmonë ndihmojnë, apo jo? Po, pa tjetër, jo të gjitha rastet janë rastet një fëmije që nuk fletë, pra nuk arrin të zhvilloj gjuhë dhe komunikim. Terapia shumë e rëndësishme, është dietike, është ilaçi, medikamenti, në thonjza, që duhet marrin fëmijët me çrregullimet neurozhvillimit apo me çrregullimet të spektrumit të autizmit. Këtu ka shumë problematika. E para, terapia duhet filloj sa më herët që t'jetë mundur. Që do thotë, pjesa e ndërhyrjeve terapeutike, që në pjesën më të madhe të rasteve janë neurobehaviorale, apo me teknikat të tjera, logopedike, terapia okupacionale, terapia e analizës aplikuar të sjelljes apo lloje tjera terapive që mund të përmendim terma pafund, duhet filluar sa më herët që të jetë mundur, sepse shumë evidenca, shumë studime kanë treguar që nëse terapia fillohet herët sa herët, që 15 muajsh, që 18 muajsh, që 14 muajsh, që 2 vjeç e pak, pra mundësisht në fëmijën e hershme dhe ndërhyrje e hershme neve quajmë atë ndërhyrje që fillon për para moshës 3 vjeç, mundësisht për para moshës 2 vjeç. Doktor Resha, kur thua 14 muaj, që bie që është një fazë shumë fillestare, kuptohet se një pjesë, simptomat nuk janë gjithmonë të njëjta, si pas studimeve, rasteve që mund të thuaj. Një pjesë shumë të madhe të rasteve, diagnoza autizmit vendoset në një moment të dytë më vonë. Mosha mesatare e diagnozës, un po i referohem Shteteve të Bashkuara të Amerikës, meqense nuk kemi studime në vendin tonë apo studime këtu, është diku te 4 vjeç, shumë vonë, shumë vonë. Mosha mesatare e diagnozës në Mbretërinë e Bashkuar, në UK, është diku te mosha 5-6 vjeç, sepse sistemi që ata kanë në shumë javashët në ofrimin e vlerësimit nga një mjek
që mund të diagnostikoj autizmin. Ama Akademia Amerikane Pediatris rekomandon që nëse pediatri zhvillimit dhe sjelljes apo neuropediatri, pra, apo neuropsikiatri infantil, vlerëson që fëmija ka elementet e spektrumit, ndoshta dhe pa qënë gati për të formuluar një diagnoz fikse të sakt, të rekomandoj fëmijën për ndërhyrje të hershme, pra fëmija duhet të filloj terapin dhe pa marë formalisht një diagnoz të çrregullimeve të spektrumit të autizmit apo një diagnoz të çrregullimeve të neurozhvillimit, sepse ndërhyrja e hershme devion, kthen, trajektoren modifikon, modelon trajektoren e neurozhvillimit të fëmijëve. Është kaq e rëndësishme. Gjuha komunikimi përfundon 80% instalohet, formohet, procesohet në 2-3 vitet e para të jetës. Nëse sa më vonë të ndërhysh, aq më pak mundësi modelimi të kësaj trajektore e ke në çfarë do lloj aspekti të neurozhvillimit të fëmijës. Diagnoza i një çrregullimit spektrumit autizmit mund të vendoset duke filluar që nga mosha 18 muajsh 2 vjeç. Në momentin që mjeku vendos, mjeku e theksoj, sepse shikoj dhe dëgjoj që në Shqipëri vlerësojnë për çrregullime të neurozhvillimit apo për çrregullime të spektrumit të autizmit, vlerësojnë logoped, vlerësojnë terapist, vlerësojnë figura mjaft të nderuara profesionistësh, por që nuk e kanë fokusin e tyre në këtë, pra nuk e kanë, nuk kanë targetin për të vendosur pjesën e diagnozës. Si mund kuptohet dita shenja e parë që nëna është ajo që ka kontaktin më të shpesht me fëmijën e gjithë kohës? Cila shenja që themi mund ta mos e neglizhoj dhe ta ketë parasysh që duhet drejtohet te një mjek? Flasim për spektrum dhe nuk ka një shenjë të vetme. Nuk ka një shenjë të vetme. Si është një rast, nuk është një tjetër. Autizmi zhvillohet në dy mënyra, pra instalohet, po themi. Një mënyrë në cilën fëmia i vogël individi nuk po zhvillon gjuhën e folur, komunikimin, ndërveprimin, nuk po arrin ato gurët kilometrik të gjithë neurozhvillimit në përgjithësi, dhe prindi e shqetësohet që 15 muajsh, 18 muajsh, 2 vjeç, ndoshta edhe 1 vjeç, apo nëse ka një fëmijë tjetër, identifikon edhe më herët tek fëmia i dytë, apo se, nëse ka pra një dikë në familje, arrin të identifikojë dhe të kuptojë shenjat. Dhe një formë tjetër, dhe sigurisht që këto janë rastet në cilat referohen dhe kontaktojnë një profesionist, një mjek shumë herët, dhe një formë tjetër në cilën fëmija deri në moshën 2 vjeç, 2 vjeç e gjysmë, 3 vjeç zhvillohet normalisht dhe pastaj papritmas pëson një stopim, një regres, një kthim mbrapa, një humbje të aftësive që ka arritur deri tani. Mund të themi kryesisht në gjuhë, komunikim dhe ndërveprim. Dhe në këto raste sigurisht që në thonjza diagnoza mund të jetë dhe duhet jetë edhe më vonë. Ajo që unë i vë theksin është që roli thelbësor kryesor i pediatrit përgjithshëm. Pra, për çfarë do lloj shqetësimi që kanë nëna, lidhje apo prindrit në përgjithësi, neurozhvillimin e fëmijëve duhet patjetër t'i referohen pediatrit përgjithshëm dhe ky më pas të referoj në një mjek neuropsikiatër infantil apo pediatër zhvillimi dhe sjellje që merret me këtë pjesë, mjek, jo terapist, apo as çfarë do lloj, patjetër duhet jetë mjek. Autizmi është një çrregullim neurobiologjik, është një çrregullim në cilin diagnoza është neurobehaviorale, po ka dhe shumë, ashtu siç e përmendëm prindrit, problematikat të tjera dhe sëmundshmëritë të tjera shoqëruese. Mbivendosje. Pa tjetër që mbi vendosen apo janë paralelisht. Pra pa tjetër duhet jetë mjeku figura qëndrore që të ndjekë fëmijën. Dhe sigurisht që paralelisht me mjekun, ky fëmijë do të ketë dhe terapistët që do ta ndjekin me shumë gjasa për gjatë gjithë jetës. Gjëja tjetër për t'u rikthyer agidës dhe të kërkojë ndjesë, si ndoshta devijuam nga pjesa e bisedës. Jo të gjitha rastet janë raste të rënda. Jo të gjitha rastet janë raste në cilën fëmija nuk flet asnjëherë apo nuk komunikon apo ka problematika të agresivitetit apo çrregullime të sjelljes. Kemi dhe forma të lehta, kemi dhe forma të një graviteti mesatar në cilën fëmija zhvillon gjuhë, komunikim, ndërveprim. Sigurisht që mund të ketë diçka që nuk shkon dhe do ta ndjeki me shumë gjasa diagnoza në pjesën më të madhe të rasteve përgjatë gjithë jetës, por është një individ, një fëmijë që mund të funksionoj normalisht në këtë mjedis ku ne jetojmë. Dhe për t'ju rikthyer asaj që tha Gentiani, edhe unë do shta ndonjëherë e përdor në mënyrë më vjen kështu automatike, por nuk duhet. Nuk mund të themi që janë individ fëmijë që vuajnë nga çrregullimet spektrum të autizmit. Jo, nuk vuajnë. Ne jemi neurotipik dhe neurodivergent, pra jetojmë në një mjedis, në një botë në cilën ka individ që procesojnë informacionet në mënyrë neurotipike dhe ka fëmijë individ që procesojnë që sistemi tyre nervor qendror, truri,
percepton mjedisin rrethus, botën që na rrethon në një mënyrë tjetër, në një mënyrë neurodivergjente, jo më pak, por ndryshe. Pra nuk janë më pak, por janë ndryshe. Për ta mbyllur jemi në minutat e fundit të kësaj pjese. Do doja të pyesë Brigjitën, mbas edhe pak Gretjani shumë shkurt, çfarë do donit ju sot që pas 20 vitesh Muenisi të jetë në atë vend apo në atë shoqëri të cilët ju e dëshironi tani, pra të mos keni frikë se si do të shkojë e ardhmja. Prindrit duam apo nuk duam, fatkeqësisht nuk jetojnë gjithë jetën. Kështu që cila është kërkesa juaj imediate? Ajo është e jona si prindër, po e të gjithë prindërve të tjerë, dhe unë dua të flas në emër të gjithë prindërve, që ne duam një qendër rezidenciale, që këto fëmijë kudo rinë kur ne mos jemi më. Dhe kjo duhet shkojë në veshin e duhur, sepse një njeri, një individ ose një prind, si shumë prindër që kanë marrë, kanë hapur qendra dhe shoqata, nuk mund të arrijnë atë që mund të arrijë shteti. Dhe donacionet janë, po duhet të administruohet dhe të shkojnë atje ku duhet. Dhe kjo është shumë shumë e rëndësishme. Dhe gjithashtu duhet i them prindërve, mos u dorëzoni. Në çdo rrethan, mos u dorëzoni, luftoni fort, sepse vetëm kështu mund të arrini diçka me fëmijët tuaj. Faleminderit. Mbështetja në Zot se është fuqia e zakonshme. Faleminderit shumë. A mund ta bëj një përshëndetje të lutem? Po, patjetër. Dua t'i përshëndesim që si jemi në muajin e madhnushëm të Ramazanit, dua t'i përshëndes të gjithë ato që agjërojnë. Agjërim të mbarë, Zotë ju apranofte. Dhe specifikisht prindërit e mi që për herë të para pas ke shumë vitesh agjërojnë. Dhe duhet ju them, në fakt neve në janë përplasë shumë dyrë gjatë gjithë jetës tonë në fytyrë. I them të gjithë dhe atyre edhe njerëzit lodhen nga njëherë dhe nga gëzimet, jo vetëm nga anët, nga problemet. I them të gjithë atyre që në rrethojnë, mos i mbyllni të gjithë dyrët, në leni ndo një derisht hapur, për shkak se nesër fëmija autik i radhës mund tjetë i juti, e prindi i radhës mund tjeshti. Faleminderit, faleminderit shumë Gentian për fjalët e bukura dhe mesazhin që ndave në këtë përfundim, në këtë kaos që ndam të gjithë së bashku sot në shije shtëpie për autizmin. Mos harroni se autizmi nuk zgjedh, ka publicitet, ne rikthehemi sërish me kuicin pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit të programit, jemi me kuicin e Komodita Home, si dhuratë për sot për telefonuesin që do fitoj kuicin radhës. Janë një set filxhanësh, si që shikoni, janë filxhanë vërdet shumë të bukur, klasik, mund themi ngjyre bardhë dhe zezë, po kanë një siluet, një grua, kështu që ju mund të bëni tuajnë duke shkuar për t'i bler tek dyqanet e Komodita Home, po ashtu jo vetëm për t'i pasur në shtëpinë tuaj, por është një zgjidhje shumë e mirë dhe për t'i bërë dhurat, se janë një set vërdet fantastik. Kështu që tani tashmë që jemi në stinë e pranverës, besoj kafenet, kështu në balkonin e shtëpisë, janë shumë të, le themi, që i duam, i dëshirojmë të gjithë. Është momenti për të lidhur me telefonuesin e radhës, pasi e kemi në linë, më thotë regjia. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se vini. Kush jeni dhe nga flisni? Jam Rina nga Vora. Rina, të përshëndes. Jemi gati për të jetër së bashku? Po. Fillojmë. Kemi 4 pyetje. Dëshironi zarfe me numër 1, 2, 3 apo 4? 2. 2-shin. Jam pytje shumë të thjeshta, duke qënë se luajmë për hertë parë zë bashku, ka menduar ishë direkt ju ta fitoni. Më falni. Oke, pytja radhës është pytja parë. Për sot, më thuaj shenjat e zjarit. Dje kemi folë për horoskopin, që do të hënë në fakt, shpresoj që ti të na kesh ndjekur e ti eshte treguar pak e vëmendshme. Cilat janë tre shenjat e zjarit? Shenjat e zjarit? Mund të ndimosh sa të lutem? Do të ndimoj të t'jap një ndim. Dashi, ke edhe dy për gjetur. Po ecin sekondat. Dashi, Deni? Jo, më vjen keq. Më vjen keq, por e humbet mundësinë për të fituar këto dhuratë. Sigurisht mund bëni pjesë çdo të hënë. Pjesë e këtij kuici për të fituar dhuratë të tjera nga Komodita Home. Unë ju përshëndes. Për të fituar këto dhuratë, sigurisht. Lidhem me tjetrin telefonat, në fund në fundit më njoftojnë. Dyshi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, më dëgjoni? Ju lutem më dëgjoni nga telefoni. Përshëndetje, më dëgjoni? Përshëndet. Mirë se vini, më kë flas? Kalojmë direkt të pyetja, iku telefonuesi, iku. Si duket nuk po kuptojemi shumë mirë. Jemi gati për telefonatën tjetër, po më duhet të mbyll, ju lutem regjia më njoftonë. Se duhet t'i dhurojmë këtë filxhan, vërtet janë shumë bukur, kështu që ju mund t'i shtoni, po, telefonata e fundit. Pol, përshëndetje.
Përshëndetje, më dëgjoni? Po, po, ju dëgjoj. Kush jeni, me kë kam kënaqësinë të bisedoj sot? Quhem Antonia. Antonia, mirë se vjen. Jemi gati për lutur së bashku, ke zarfe me numër 1, 3 dhe 4. Numërin 3. Numërin 3. Okej. Okay. Më thuaj 4 lloj makinash. Çfarë të duash ti? Ford, Mercedes, Skoda. Bravo dhe një. Fiat. Shumë bukur, bravo. Shpallim fitusin. Bravo. Faleminderit shumë. Të përgëzojmë, për kështu që mund të vish edhe për të marrë edhe dhuratën. Ke fituar këtë set fantastik nga Komodita Home, set filxhanësh, siç e shikoni. Ja, mund ta marr edhe një në dorë. Që është gati për të pritur dhe fitusin e radhës. Kështu që unë ju falenderoj shumë që ju bët pjesë e programit. Ju ftoj që na ndiqni ditë pas dite. Dhe këtu ndahemi së bashku me njëri tjetrin për të ritakuar sërish nesër në po të njëjtën orë dhe po të njëjtën kanal si gjithmonë televizionin Klan. Shihemi.